Xhanke, sa ma ka pa puna mu sjell? Sa ma ka komuna mu sjell? Sa ma ka pa puna mu sjell? Sa ma ka pa puna, qy, qy, qa është që ke? Ku pi bjen vllaçka, qëto, lexo qëto. A, mos me pas punë. A, feks, a më den. Edhe të më thonë, mi tram, myshterit ku t'i nxojnë, a mi njek. Qëp, qëp ati, a më den. Mos mi lo kërkën me hinë rëna? Jes, ndash me nejtë qëtu, që ty të ku ba, tu ka bu baja të lej. Jo, mirë e kje. A të sa myshterin muj me pru unë e belus, ka më den, po si bi me qëllim. Jo, vazhdo, lus. S'ka, s'po punojna. Paske menu mirë ti. A, pa që trema? Jo, që tash, ju kallxoj une. Ha, ku? Ku je nis? Ha? Qa po do me hi n'kafe, ha? S'po ki kafe ku me gjetë veç qëtu te na? Ec, more se po ta rrasi shpullë, ec, ec, ec. Shko te ajo kafja tjetër aty edhe, edhe keksat qesin. Ec, prej këtuhit. Xhanke. Si i keq. Loçk, shpirt, hej, a mundesh me bu qëta edhe një herë? Po, more, s'o problem? Po, shërëp. S'o problem, hiç. Aaaa. Dhe s'të gjoj, Stallone kërkon me hi këtu hiç. Që, qëre një tjetër herë? Ku, ku je nis, vllashka, çka ti ma, ku? A pe sheh që nuk lojmë këtu me hi, për, për, me, me qenë? Se si qenë po duket? Ej! Çfarë kofje more, po e kena mshel, a nuk je tu e pa që e kena mshel? Kape, xhanke! Shko kape! Pritëm qaty. Kape loçk. Pritëm që tash të kallxoj që po do me hi me turr ti me pi kafe këtu te na. O tu hi. Ata unë qa. Qashtu xhanki. Bravo. Edhe një. Shkelëm, shkelëm. Pisi kes. Pis. Ba, ba. Uh. Eh.